Sërish në transmetim direkt të ndërruar dëgjues në radion e vetme profesionale informative në Shqipëri në Radion Albania News, së bashku me kolegun Gent Azizi i hedhim një vështrim të shpejt pasqyrës së shtypit për ditën e sotme. Fillojmë me të përditshmen panorama, e cila çelët me titullin e madh Zbardhet Darka. Rama takon topin, pakt PS FRD për reformat. Ishte një lajm surprizë, vetëm kur ministri Rama ka dërguar me kreun e FRD-s Bamir Topi bashkëpunim me Partinë Socialiste për ndryshimet kushtetuese dhe reformën territoriale. Në fakt nuk janë zbardhur ende të gjitha detajet nga takimi. Jo, dyshohet që Rama kërkon konsensusin. Duke qenë që kjo darkë ndodh më njëherë mbas zhvillimeve të ditës djeshme për reformën administrative o territoriale dhe konsensusin që kërkon Partia Socialiste nga të gjitha partitë politike. Është interesant fakti që zoti Rama takon Bamir Topin, por interesant nuk është fakti që takohet me kryetarin e një partie politike i cili nuk është i përfaqësuar në parlament, është një parti e cila sigurisht është parti legale, është një parti që mori pjesë në zgjedhjet e fundit, fitoi diku ke 30.000 votat, por e pa përfaqësuar në parlament. Kam përshtypjen se duke qenë se jemi te kjo temë vërtet e ndjeshme, më shumë peshë ka deklarata e me kryetarit të Partisë Demokratike, një deklarat energjike, një deklarat me nerv, në të cilën zoti Basha e hidhte poshtë ofertën e Partisë Socialiste dhe Televizës Socialiste për integrim, për konsensus për reformën territoriale, duke qenë se ai kërkon garanci të forta se fjala konsensus realisht në rast se nënkuptohet se duhet të realizohet, sigurisht duhet të mbahet edhe për çështjen e administratës publike, për çështjen e AMAS, për çështjen e ILDKP-s, të cilën zoti Basha e cilëson si sulm të mazhorancës kundër institucioneve të pavarura. Pra sërish kemi ndarje përgjatë linjave politike në jetën publike shqiptare. Unë kam përshtypjen që edhe Partia Demokratike është ndërgjegjshme që është nevojshme një reformë territoriale, por kërkon garanci të forta me qëllim që këtë radhë konsensusi të jetë realisht konsensus dhe të mos nëpërkëmbet siç ndodhi me ligjin administratës civile, i cili në muajin maj u miratua me konsensus të plot, ndërsa u hodh poshtë nëpërmjet një akti normativ. Megjithatë, duhet thënë që për herë të parë opozitës i ofrohet vetoja në këtë komision. Zoti Rama e bëri të qartë që do të ketë bashkëdrejtimin e komisionit me numër të barabartë dhe do të ketë të drejtën e vetos. Absolutisht. Kjo është mjaft e rëndësishme. Sigurisht, është mjaft e rëndësishme kjo, por konsensusi, kushtet që vendosi zoti Basha janë vërtet të forta. Do të shikojmë sepse mendoj që sigurisht kjo temë do të diskutohet. Jam i bindur që siç ndodh rëndom në politikën shqiptare, edhe përfaqësuesit e huaj do të jenë lojtar në këtë situat. Për të kaluar tek një tjetër temë Genti, megjithatë për ta kaluar tek një moment vërtet interesant, është ai i videos në organin e lartë në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, është një video e transmetuar në televizionin News 24 dhe është zbuluar një video ku zoti Braho, Spartak Braho, deputeti i Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim dhe këshilltari i zotit Rama kontrolluan serverin e tatimeve. Sigurisht patëm një fluks reagimesh nga të gjithë protagonistët, nga zonja Briseida Mosgaboj Shehaj, e cila është drejtoresh, po ashtu nga zoti Braho, një kontakt telefonik. Të gjithë u shprehen, të gjithë dhan opinionin e tyre, por ajo çka unë mendoj që është e rëndësishme është fakti që deklarata e prokurorisë do ta sekuestrojmë videon, në sensin do të marrim materialin e videos si provë materiale për të bërë një analizë më të plotë asaj çka ndodhi. Sigurisht jetë e dyshimit janë të pranishme, apo jo? Po, në fakt kjo video ishte, ekzistenca e videos ishte përfolur, ishte, opozita ishte denoncuar kohë më parë që zoti Spartak Braho dhe këshilltari i Ramës kishin qenë në drejtorinë e tatimeve, ishte folur kohë më parë, vetëm dje janë shfaqur video, është për fakt ekzistenca e këtyre kamjeve filmike dhe provave të qarta, sepse prokuroria nuk mund të bazohej thjesht në deklaratat e opozitës. Kështu që këto video do t'i shërbejnë mjaft besoj prokurorisë për të nisur një hetim dhe për të zbardhur të vërtetën nëse do të ketë bullnet për të shkuar deri në fund. Është vërtet, të gjitha gazetat e kanë botuar si informacion, kanë botuar dhe deklaratat. Mua më tërhoqi vëmendje një deklaratë në Facebook, normalisht është bërë tashmë mod, e ish-kryetares së parlamentit Josefina Topalli, e cila shprehet sa herë ka video, gjithmonë do të jetë një përfaqësues i LSI-s. Vërtet një deklaratë interesante. Është surprizë thënë nga kryetaria, ish-kryetari i parlamentit. Është vërtet, është vërtet tregon
mbështetjen e vështirë që ka pas PD-ja me LSI-n në 4 vitet e fundit të kaluara. Ndërkohë, edhe gazeta Mapo përqendrohet tek dy temat kryesore të cilat ne i cekëm disi. Gazeta nënvizon me tituj të MAF dhe bold të zinj dështon konsensusi për reformën territoriale dhe gazeta nënvizon Basha kërkojmë garanci për konsensusin. Sigurisht ka botuar dhe deklaratat e Ilir Metës, kryetarit të parlamentit, i cili shprehet opozita të reflektoi shtyrjet e kalendarit të punimeve të parlamentit për këtë çështje në pritje të konsensusit. Po ashtu dhe zoti Rushi, kryetari i grupit parlamentar socialist, shprehet Partia Demokratike nuk kundërshton projekt vendimin, kushtet janë politike. Sigurisht që janë politike dhe të tilla do mbesin. Edhe gazeta Mapo i ka kushtuar rëndësi darkës kryeministrit Edi Rama me kreun e Frymës së Re Demokratike Bamir Topi, ka një foto kur Zoti Topi ka qenë president, ku Rama dhe Topi shtrëngojnë duart. Negociatat janë gjithmonë të shëndetshme, bisedimet janë gjithmonë të frytshme, por kam përshtypjen që Topi është sigurisht në fushën e Partisë Demokratike. Një reformë e tillë, kaq ambicioze, me një impakt kaq të madh, qoftë në jetën dhe cilësinë e jetës së qytetarëve, por ashtu edhe në zgjedhje, pra në proceset e zgjedhjeve, sigurisht pa konsensusin e Partisë Demokratike, duket absurde që mund të miratohet. Ka ndodhur gjithmonë në rastin e reformave të rëndësishme, sidomos rastin e reformës zgjedhore, ulja e dy krerëve të majorancës dhe të opozitës në Tryezë, mund të ndodhë këtë radhë një takim për momentin duket dhe kryetarit Partisë Socialiste me kryetarin e Partisë Demokratike. Për momentin duket e pamundur. Për momentin duket e pamundur, pasi janë ato që nënvizuan pak më herët, palët janë të ndara fort në linja partiake dhe qëndrimet janë të forta dhe duket sikur ende për momentin një takim i tillë siç e the duket i vështirë. Por gazeta Mapo me të drejtë heq vëmendjen edhe tek një ngjarje e rëndë, terror në Orikum. Maskat grabisin bankën dhe marrin peng një person. Është ajo çka kemi thënë Genti, pavarësisht se nuk më pëlqen, duhet ta nënvizoj, duket sikur krimi ka humbur ndjenjën e frikës. Nuk ka më frikë dhe godet ashpër, thuajse me një ritëm maramëndës, me një ritëm të çmendur. Nuk ka orë, nuk ka ditë që të mos transmetohen njoftime për vrasje, për përplasje makinash, për përdhunime, për inceste. Pra është një situatë vërtet e rëndë. Unë nuk e di ka kohë që nuk kam pasur një ndjesi kaq negative për sa i përket klimës së përgjithshme. Madje ne kemi patur dhe reagime nga qytetarë të thjeshtë në të gjitha anët e Republikës kur thonë jemi të shqetësuar, jemi të pasigurt në rrugë, jemi të pasigurt në shtëpi. Ku duhet jemi të sigurt? Është zgjeruar harta e krimit, duhet të megjithëse kam parasysh një intervistë ministrit Brendshëm dje i cili fatkeqësisht vazhdon të krahasohet me vitet e kaluara, nuk po shkëputemi dot nga kjo tradita e krahasimit me kaq krime më pak se krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit shkuar, ndërkohë që ky mentalitet, siç e pa thënë vetë ministri në analizën e vjetore të policisë shtetit, ky mentalitet komunist i krahasimit me vetveten të policisë duhet të marrë fund. Fatkeqësisht krimi po ndodhë në gjithë Shqipërinë, nuk ka më zona problematike si që ka pas dikur, po ndodhë në Burel, po ndodhë në Vlorë, po ndodhë në Tiranë, po ndodhë në Durrës, po ndodhë kudo në për Shqipërinë. Okej, kalojmë tek gazeta Shekulli, e cila sigurisht përqendrohet tek ngjarja e videos e cila është bërë lajtmotivi të gjitha bisedave dhe i medjave ekskluzive filmimit e tatimet Brisida Shehaj, çfar ndodhi me serverin dhe vizita e deputetit. Drejtoresha e tatimeve shpjegon videon e regjistruar në nëntor të 2013-ës, drejtorin e IT se gjeta te serveri me dy persona të një firme private. Braho nuk hyri te zyra e serverit. Pra ka njoftime dhe kundër njoftime, ka lajme dhe kundër lajme, zakonisht ndodh rëndomt në politikën shqiptare dhe në jetën publike shqiptare që një ngjarje interpretohet të këndvështrime kaq të ndryshme sa absolutisht futet më pas politika duke e konfuzionuar atë gjithnjë më tepër. Në fakt nuk se pristim në gjë tjetër nga drejtoresha e tatimeve, vetëm ajo që mund të bëndej se të mohonte lajmin që Braho, zoti Spartak Braho paska shkuar në një vizitë të zakonshme në zoti Braho shprehet që unë shkoj aty ku ka cënim të integritetit të sigurisë. Okej, kalojmë tek gazeta e fundit për ditën e sotme, gazeta Shqip, e cila çelët me titullin e madh Rama i jep veton, Basha shton kërkesat. Nuk ka konsensus, nënvizon gazeta
Gazeta Shqip për ndarjen e re administrative. Sigurisht është dhe reagimi i kryetarit Ilir Metat, parlamentit, është për të ardhur keq. Pra, është ajo që e thanë, për herë të parë mazhoranca i jep të drejtën e vetos përpos bashkëdrejtimit të komisionit për reformën administrative territoriale, por kryetari i Partisë Demokratike ka shtuar, domethënë Partia Demokratike opozita ka shtuar kushtet, duke vendosur një sër kushtesh për çështje që ajo konsideron mjaft themelore, siç janë mbrojtja si e administratës publike. Absolutisht. Dhe sipas Partisë Demokratike këto kushte që përmend Genti janë të rëndësishme për të rikthyer klimën e besimit dhe të mirëkuptimit dhe të konsensit susit në raportet ndërpolitike. Gendi, duke qenë se ne e undalëm disi tek bota e errët e krimit, ka patur një tjetër ngjarje të rënd në Kuçov, burri i mësueses vret me thik baban e nxënësit. Informacionet ishin, sherri ishte tërësisht banal, ose më sakt, ishte për shkak të një parkimi. Është të mërshme, domethënë. Është lahtashme, është frikshme, nuk kanë mbetur më epitete. Krime në të tilla motive. Absolutisht nuk kanë mbetur më epitete për të shpjeguar atë çka ka ndodhur. Okej. Ka dhe një informacion të fundit që ne ndoshta duhet ta nënvizojmë Genti, është një vendim i rëndësishëm i qeverisë. Është ngritur Agjencia Kombëtare e Bregdetit, anullohet koncesioni i Berishës për Dhermiun. Një fakt është konkret që Partia Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama e kanë marrë vërtet seriozisht çështjen e Bregdetit, duke e cilësuar atë pasuri të jashtëzakonshme kombëtare dhe ky seriozitet konfirmohet edhe nga ajo çka ata e kishin planifikuar edhe në programin e tyre elektoral, krijimin e agjencisë kombëtare, cila do të varet nga kjo ministri. Megjithatë, të shpresojmë deri në fund që nuk do të jetë një proces selektiv pastrimi i Bregdetit. Kjo është e domosdoshme dhe është jetike. Mbas asaj që ndodhi në Vlorë, sigurisht komentet ishin nga më të ndryshmet, por shpresojmë që kjo ngjarje, këto ngjarje të jenë vërtet ndërhyrja të jetë thjesht dhe vetëm mbi baza ligjore. Për të kaluar tek disa gazeta në Kosovë, kalojmë tek Ditshmja Zëri, e cila çelët me titullin e madh Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, nuk sheh rrezik nga vendet e rezervuara në kuvend, sigurisht për komunitetin serb. Zoti Haradinaj, pas një darke me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare të Maqedonisë Mendu Thaçi, është shprehur se mund të vazhdohet edhe për një mandat tjetër numri i sigurt, vendet e sigurta të serbëve në parlamentin e Kosovës. Çka do të kërkonte patjetër ndërhyrjen kushtetutën e Kosovës vazhdimi, sepse kushtetuta e Kosovës parashikon si e fat fundit pikërisht këto zgjedhje parlamentare për mandatet e rezervuara për pakicat. Me këtë ide bashkohet edhe Partia Demokratike në qeverisjen Kosovë, ndërsa janë kundër Lidhja Demokratike e Kosovës, zilat kundërshtojnë fort idenë e vazhdimit të vendeve të rezervuara në është e vërtetë. Pakicat, megjithatë, do të ketë negociata deri. Po se ka të bëjë me ligjin zgjedhor, i cili sipas Ramush Haradinaj duhet të zgjidhet, mund të zhvillohet në qershor, por që të zhvillohet në qershor duhet të ketë një angazhim shumë më të madh dhe shumë më të përkushtuar nga të gjitha forcat politike, me qëllim që jo vetëm klima, por dhe ligjet e zgjedhjeve, kriteret për zgjedhje të ndershme, korrekte dhe të lira të jenë të barabartë dhe të jenë të përfunduara. Ndërkohë në gazetën Zëri, ai material ishte i kohës ditore, ka një deklaratë numri 2 i qeverisë së Kosovës, Hajreddin Kuçit, i cili është shprehur: "Zgjedhjet në Kosovë dhe në Bruksel, si dhe migrimi ilegal, mund të ndikojnë në shtyrjen e afatit për liberalizimin e vizave." Këtë deklaratë ai e ka bërë pas takimit që ka patur me raporteren e Bashkimit Evropian për Kosovën, Ulrike Lunaçek, e cila në fakt i uli me këmbë në tokë liderët kosovar duke u thënë që është ende shpejt për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ka pasur reagime pas së deklaratës të Ulrike Lunaçek. Ndërkohë, gazeta Lajme e Shqiptarëve të Maqedonisë nuk kanë ndonjë shkrim të vetin apo në një këndvështrim ndryshe për sa i përket çështjes së lumit radik, por ka botuar në faqen e parë një material të bërë nga televizioni shqiptar Top Channel, dhe në të nënvizohet edhe një herë mesazhi pse nuk mund të devijohet radika. Un kam përshtypjen që pavarësisht këndvështrimeve nga më të ndryshme, duket sikur është një konsensus i plot, dhe kjo fjalë duhet nënvizuar, është një konsensus i plot i shoqërisë civile, por në të dyja anët e kufirit, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoni, që radika duhet të vazhdojë të jetë ai lum shekullor që ka qenë dhe të mos ketë devijime për arsye energji elektrike apo krijimit të basteneve të tjera ujmbledhëse. Do të vazhdojë të ketë reagime të
forta besoj sepse dje gazeta greke Katimerini ka zbardhur një informacion sipas të cilit që në muajin korrikt të vitit të shkuar qeveria greke ka miratuar devijimin e lumit Vjos dhe derdhjen e tij në liqenin e Janinës. Dhe ky do të ishte një shkatrim për një ekosistem të tërë dhe duhet thënë që pjesa më e madhe e lumit Vjosës është në territorin shqiptar. Kjo është e vërtetë. Megjithatë un kam përshtypjen që ky presion i madh që po bëhet për lumin Radika sigurisht do të marrë një hov akoma dhe më të madh në rast se do të publikohen informacione se qeveria greke do ta marrë një ose më saktë do të vazhdojë në këtë rrugë që ka nisur, pasi realisht opinioni publik shqiptar është tejet i ndjeshëm tashmë në reagimet e veta qytetare publike për sa i përket ruajtjes së mjedisit. Është një ndërgjegjësim i jashtëzakonshëm. Kemi një pjekuri të shoqërisë civile shqiptare, sidomos që pas protestave për armët kimike kemi një ndryshim. Absolutisht, është një hov. Ka marrë hov kurajo e qytetare dhe kjo është shumë për të vlerësuar. Ndërkohë dhe një informacion të fundit që botohet në rrjetin e fuqishëm BBC, në rrjetin global të informacionit, i cili shprehet në samiti për të ardhur në ndihmë Gjenevës është në vështirësi pasi grupet politike që përfaqësohen në këtë tryezë janë të ndara radikalisht në qëndrimet që bëjnë dhe sigurisht nëse do të kesh qeverinë e Asadit nga njëra anë dhe grupet anti-Asad sigurisht është e vështirë të gjendet një konsensus mes tyre. Të nderuar dëgjues, ky ishte edhe informacioni i fundit për pasqyrën e shtypit të ditës së sotme. Shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim direkt me të